girl, tell me that's woman, girl, tell me that's me, babe. Tell me that's woman. I've been waiting all night for you to tell me. Tell me that you want me. Oh, tell me that you need me. Kjo pse pse ri ka singrir. Po mos se ri ka singrir. Ke dal lokale u bur bishat. Po si të ri, të ri kështu zdrënkti si ri ti. Çfarë zdrënkti për gjithë njerëzit? Zdrënkti është kështu kur të dëmin kyçet, po kyçet nga mesi e nga mesi e përpara. Nga mesi në këmbë. Po nga mesi e mbrapa. Nga mesi në këmbë. Nga mesi në këmbë. Po mi po rici, rici më i qesh bro. Rici më i qesh bro. Kur del në lokal, çilo bro. O bro. Jo bro. Jo, jo, jo brudi, jo, se kur del në lokal duhet të jesh serioz valla. Që to mos ton njerëzit këto karagjozi. Me kupton? Se jam më i suksesshëm. Ja, shikon sa mirë bëm që dolëm. Qa bënë ose lena, më? Qa bënë ose lena, më? Që ke ka? Bësh nga cmim, ose? Që nga cmim? Bësh nga cmim, ose? Nga cmim, shu gota të burë. Që si nga cmim, ose? Ose, hej, më falë një minutë, si kalu... Po, më. Po, fëk shumë, më burë, me edukat. Që ke jatë nga cmim e shkollë të lartë, këto duhem peshkuar, o, prit një sërëm. Hej, që bënë? Prit se oda grebi, më. Lenam se po filmojës. Janë kamera trek, janë lenam. Hadi këte. Mos gasma ashtu, për si ku s'ka pa në njërë vajzë me sy. E, mos bëm gabim që ullëm këtu lartën se do në mere mënd dhe bjem, apo jo? Nuk e di? Një sekund se mu po shkoj poshtë të shikoj se qa be, do bje, do thuj e qafën. Do bje, do thuj e qafën. Që të soju... Po shkoj poshtë, shikoj se qa be. Po shkoj poshtë. Po... Po këto pëse u tërëmë, në qëpatëm. Po që ke, po pëse më... Që ke gjitho... Sigur e këshu në këto kapës të pyllit. Jo, ti e ke fajmë, dako. E kam më fajmë se... Po ti e si sporë, ty sigur të ka njështur. Vjen ti ikin femrat. Ti ma mdo dhe kundër, ta ku jam unë jam femrat. Se e që dishme është kur jam e ty, pëse ikin, po. Më thoj pak, qëfar e që nga të kacimime, pëse nga smonë ashtu si... Po që ti si nga të smonë, laj, si nga të smonë di? Po nuk është mishë nga të smonë, e lukëto? I flitë dhe gotës, po s'ka që për fëshillim a këtu, se si shte asë për t'i shesh o asë batut. O zot, kur bën ti si profesor dashurie? Jo, nuk jam profesor dashurie, thjesht mos fishkëllia ashtu, por se jemi 2022-shin. Po si e nga të smonë një femër, laj, ma thoj pa si nga të smonë. Si kalove... Sa bukur është kjo dita, është kjo dita shkon me flokët tua, ku ti unë gjithë në gjithë diska t'ile, ku të... Nga jeme origin, që që ke këto më? Jo, jo, nga jeme origin, më. Nga smimet, duhet që të bëjë në nivele El Hajt Sufi. Më, që ti e reze djeli, në shpirtin tëm kam petale, kështu gjyra është ola... Jo, njeri, Robi Kota. Dijone, une pres të nga rula. Shko ishte bishte batut, e i të shumë përqeshë. Unë e jo, unë e presë, realistë. Unë presë si ti të nga cmonë shifë, kur nga cmonë një femër, të shkosh dhe ti thuash, dua je nënën, apo nuk ja thua? Jo, nëna të e dashur, e vetë sësa jo e di vetë, s'kam se... Jo, që të regosh që je djali mirë. Jo, unë jam djali mirë. Ti je djali mirë? Nuk dua të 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 të
tek një femër, Donald. Okej, okay, frike, frik nga një femër unë kam, kur ajo prek telefoni me dorë. Kur të kontrolon telefonin, apo jo? Një maskull aty do të ketë frikë një femër, apo jo? Jo? A? Javi sak? Kur të kontrolon telefonin? Yes. Po ti se mban me kod telefonin? E mban me kod, por që LBT ta vjedhin kodin këto në ditë e sotme. Fa, po që jam bërë femrat e sotme, jam bërë si spaku. Gjena dhe dosin e 2004 se kalojnë sipër. Këtë drejt, kava, po. Në... Ti, unë mendoj se ti e ke një problem. Po, më thuaj. Unë e kam, të pak të në unë e kam një frikë. Po. Unë kam frikë vetëm një fjalë. Kë? Ato. Ato? Që shka ato? Ke frik? Po. Frik? Po. E qëmë frik? Aha. Uh-huh. Se të vinë ato? Që ke? Mu? Po, jo. Pse ke frik do më të? Ti nuk e ke frik? Për jo, pëse është një proces natural. Perioda, për flasim për perioda. Po pra, është një proces natural. Nuk e ke pak si siklet shumë? Unë jo, fare. Kur të thotë për shumë, jo sot zemër se jam e ato. Oke, okay, për që a fojkë, shumë s'ka problem shumë. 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 Kush problemi, nuk e kuptoj. Jo, unë nuk e se kam problem, po është se të kur thot që i krasoj me këto, jo erdhen teze. Nëse ato janë jo, terma. Mnura, ato janë terma që vajzat i kanë gjetë me njëra tjetër. Si ti ka? Mos si proces, nuk fare të ngjall asgjë. Okej. Atë tregoj çfarë? Çfarë ndjesie kam unë? Kur përmendet, po pse prishesh fytyrë shumë? Se ti nuk e më ngjethet mishi. Kur gjethet? Po, aha. Uh-huh. Kur përmendet fjala ato? Ngjethet ti mishi? Aha. Uh-huh. Okej. Okay. Dakor, ma trego. Guida galaktike për të lënë fol. Ira? Tina? Çfarë po bën? Po shkoj pak në... Po vazhdove të sidhesh kështu... Ti e di çfarë ndodh, besoj? Çfarë ndodh? Ira, ti po hedh poshtë vite betejë për të drejtat e grave. Mos është pak eksagjeruar. Problemi nuk janë çunat. Shiko, s'ka asgjë për të pasur turp. Të kesh ciklin menstrual është diçka normale. Mjaft më. Më kanë ardhur ato, jam e padisponueshme. Më kanë ardhur tezet. Jam në ditët e mia. Së mbarku se jam smur. Jam e semafor të kuqër. Më kanë filluar dalgët e rjedhjes. Mjaft më. Jemi në shekullin e 21. Vërtet mendon se meshkuj do të skandalizojnë nga një linës? Të do që tjetë mendoj se një marinar i Zotit ditë notoj dhe në detin e kuqë. Kështu që... I ke koto... ato tezet... nuk e di... Elëm si të mbrëmë, dhe kthehemi të emisioni, si me ndonë. Okej, okay, kthehemi mi mbrëma. Mi mbrëma dhe mi se keni ardhur në episodin e 4!
më lërë të flasë. Jemi këtu. Oj, mi se vini. Me legendën e ekraneve shqiptare, me më të madhin, me grandiozin, Tirin! Po përshëndet dhe orkestra. Dhe orkestra që Tiri, po pse ja kthen në Byçën Landit, molla, është me i madhë në moshë. Po qa është këtë brezit sotëm këshu, molla? Po ri pak strëngë, ri pak shumë, molla. Hajde se sot e kemi hapë emisionin ashtu si që duhet, mendojmë. Si e kemi hapë? E kemi hapë? Super, do me thënë, ishte fantastike. Folën për ato, përqim, do me thënë njerëzit, ndoshta janë ullur të hanë, të bëjnë kutimun. Apo? Pika që s'na bje. Shumë. U hapë ka që bukur, po sa bukur do vazhdoj. Po. Kush do jenë dy të ftuari që do në shoqërojnë gjithë mbrëmjen e sot, me? I pari, një legend, një gjigant. Agrolaka! Dhe eftuara e dytë që Donaldi në ka shumë qef, Semi Aupaj! Qa kje Donaldi, se u prishe, qa pate? U prishe eftyrë. Jo më kodë vazhdojmë emisionin, se ka njësë bugur emisionin. Ka njësë bugur, letë përfundoj bugur, po. Kalojmë në japsir shumë shkur të publicitare dhe flasim vetëm pas pak. Ju fanderi, fanderi për gjithë energjin tuaj, o zoti ma të farë publiku të regullusht që kërë në duan ka shumë të kërë. Po sigurisht që të duan, shko si e ti. Ok, fanderi. Ti e sigur ka dan nga lavatricja, si mos të duan. Ju fanderoj, ju fanderoj, shumë miro me o. Êshtë momenti të ftuari ton të parë që pak më pare prezentuam, që është aji, kolozi, që ne duan maj shumë, Gjigandi Agrolakaj! Për njështë është realisht emocion i marë. Për njështë një emocion shumë i veçanë që ne kemi gonin tëftuar këtu në Më Lë Të Flasë. Është një moment shumë emocionues si për mua, si për Romeo. Nuk e di pse kur e shoh veten në final tu, te këto ekrane që kemi përballë, më kujtojnë shumë skena që ne kemi pasu, unë dhe Romeo Anas dhe Goni në mes. Dhe po shpjegoj se mos janë skena krevati, Anas ne të dy Goni në mes. Jo, skena në Alpazar. Edhe nuk e di ose ti e ke imagji që unë se kuptoj se çfarë është, sepse aty në backstage dukur se isha nga Qiprek. Shiko, naturisht që emocionin dhe përjetimin nuk e kemi njësoj, sepse ju mund të keni një përjetim emocional të karakterit të një mardhënjeje, realisht, e cila është sa njerëzore dhe profesionale, por të kun është pak më e madhe. Parasyn e thjeshtë se në përjësit thuet që qëfar mbjell korë, dhe unë jam i lumë të për çka kam bjellë. Ju tashme... Më vjen mirë që vi në një shpite re të madhe të tuajnë. Naturishtu më vi patrokitur. Po, patrokitur. Dhe
e kam përcjell dhe ndjek, keni gjithë entuziazmin, gjithë energjinë, keni një publik të ri, mrekullueshëm. Dhe do kthehem tek ajo që në përgjithësi e bërë edhe si leitmotiv gjatë kohës që ishe në Burg, në Big Brother. Qof larg, një qof larg. Edhe... Kur unë jam ky që jam dhe e bëj ato që dua. Dhe ju, çfarë keni dashur e keni bërë, bravo, qof, jam i lumtur. Jemi me të madhin Agron Llakaj, që ne kemi pas fatin që ta kemi për një pjesë të madhe tjetër son kra, ta kemi pas dhe të vazhdojmë ta kemi një mbështetje. Jo mbështetje, po le të them një udhë. Jo, është gjallë. Jo, do të them një udhë. Të lajë shumë. Jo, dua të dalë këtu, për para ca ditës, Goni për nga tregon një histori që në Vlori thoshin, mos më qesh, ma, Goni të i thoshin, o qa quna është keritur, Goni është baba i onë hapsinorë. I paruar. Tani, kjo i babajtë është shumë ashtu problemi gjithë është që ndoshta mund t'jem njëri ju që kam patur jashtëzakonisht shumë ngarkes, jo vetëm profesionale, po dhe njërezore, se i vetëm kur vetëm Vlorë, po gjithandej. Në kohën që kam baruar Big Brother e mrapa, ndoshta se kam celularin me vete, tu atë regoj, tani ta bëj konkrete pyetjen dhe njerëzit në përmjet ekran dhe shikojnë. U bashkove me atë borën? Po dhe ti u infektove! Dhe ti u infektove nga kjo pyetje! Atere, më falë. E drejt, është krijuar shoqata Bora Donal dhe mua më kanë zgjedhur kryetarë nderi. Kam shkuar në Vlorë, ore më kanë kapur, urdo, ore gronë, po të lutem, se kem djuar atë djallin që ka thënë babaj shpirtror, ej, po thuaj atë borën nga lamet bajtë. Edhe ty... Jo, do atem s'ko sa i bet qefi. Jo, nuk e ty pse i bet qefi, qefi le të bet bërë një tjetër, po se së është që qefi, apo që qefi. Jo, po... E kam fjallet këshu tani, ti... Goni fletroqe dhe më që dit, po. Jo, po, unë flasin më në hapur, ti e di. Pa tjetër, i hapur. Nuk është momenti që të të qëlloj me plëmë. Oke, po. Që do të thotë? Tani... Ta kjo është mardhënja, ta shumë. Në emër të shoqatës, tuaj po. Urdhon në emër të shoqatës. Tuaj po. Kalojmë në intervjis me Goni në prafon. Goni këtu se kanë të njerëzve. U ke thënë njerëzve. Pa të si sërën basa njerëzve. Vlora. Zdo vjetë është tunën. Oke, mirë. Jo babin, tuaj babin. Po, babin do t'a lajmërojnë për shdoj gjë. Për shtarë të do vjetë. Mirë, kalëm në pra folë, sepse babi këtë muhabet kam e mua. E, këptoni që unë i gjitha gjërat, me i dhatë talë. Ulemi, mirë. Mosë pjesin më morë, mosë pjesin më morë. Ulemi, në pra folë. Atër, Agron. Është tëre pa që Goni na vjenë i spitër, apo jo? Êshtë të repar? Jo, në fakt i merë dhe brëndan big, mua? Po prapë, si shte shpia ime? Si shte shpia të tjerve që... Jo, Goni, sa erë me shpiti të vjenë, që ta dish. Vërtet? Po të shpia nuk e ardo, dishtu. Jo, jo. Unë, momentin që ju kam nisur nga shpia Alpazar, ju përcola, ka që një detaj bukur, pastaj erda në Treshat, dhe të këpisa tjetë pastaj, ka Treshat ka marrë. Po pëse fletë si kur jena Korqa, erda në Treshat, erda në Pazar. Erda në Treshat, se pëse Treshat, do me thënë, që ti të vazhdojsh akoma të mësosh nga unë. Titulli nuk mund të lakohet, ose të zgjedhohet. Po? Do me thënë, me kej gjete të meres, jo, djali, o djali nga Vlora. E lare, po. Që do të thotë, si quaj emisioni? Jo, për para sa e ta vazhdojsh. Si quaj emisioni? Nuk e di s'do thot lakim. Si quaj emisioni? Nuk e di realisht. Show juaj, si quaj? Treshat, po. Ku do shkojmë? Te Treshat, po. Dhe Treshat. Treshat. Treshat lakimi.
Apo jo. Treshe shlakimi? Treshe. Treshe. Okej, treshe. Do shkojmë te treshja. Okej, ne na duket sikur çuditshmi se ne do të bëjmë një intervistë, sepse kjo është një intervistë. Tashti, në kaq kohë dhe vite që ne qëndruam bashkë, ju e keni lezuar jetën time, sepse unë kam darë çdo gjë me ju, dhe duke qenë si e tillë për të qenë një libër i hapur për atë që do ndërtoni ju në të ardhmen. Unë ju kam thënë, unë nuk jam njeri i përsosur. Në parimet e mia, gjithmonë jam udhëhequr, në qoftë se nuk jam në gjendje të të bëj mirë, keq nuk të bëj kur. Po. Dhe në qoftë se gaboj, qoftë edhe pa dashje, di të them më fal, e kam institucion. Dhe e treta, asnjëherë nuk haroj se nga vi dhe qëllimi ku shkoj, duke qenë gjithkohon minjos për këdo që më ka dhënë një dorë, një gisht në gjithë udhëtimin tim artistik dhe njerëzor. Të dija, Romeo, të dija unë të flisja kaq bukur kurse di se ku do isha sot. Jo, po ti duhet dish të mendosh njëherë pas se të flasësh, se ti nuk mendon në vis, pas se flasësh. Pamarsisht nga niveli i satirës, edhe i shotis, ju jeni të mirë përgatitur në gjithë ato që formuloni dhe që flisni, sepse unë nuk ju kam, unë ju mora nga rruga, ju ngjita në skenë, kështu që nga skena, ju pa tjetër që përcili të tjera gjëra. Për para se ta vrisni të regoa, ta i thanë, kush zjarë një vuri depos, shokët e tu ku janë, a i kënarë që ndronë të sfliste asë një fjalë, mi kokër e të zeza në toni por si valë. Këtë do një se toshe. është libriri, del të panajri arqëm në nëmëtor, është libriri nga Agron Lakaj, për para se të njësnim intervjistën gonë, unë aty brëndat kam shkua një letër. Pa të letërën kush? Kur isha brënda në Big Brother, unë Goni t'i shkruaj një letër. Një letër që Goni nuk i vajti kur dhe unë me gjithë mundësin arita që ta siguroj letërën dhe pse jo t'ja lezoj Gonit këtu në skirë. Oke? Kjo është... Të letërën unë se kam lezua në fakt nuk e kam lezuar asë kur kam qenë brënda në Big. Tani... është depostier, përveç se kështë, është depostier. Mua tani të akonë si kur jam në dhomë në rëfimit. I dashur Agron, uroj që kjo letër të gjej mirë. Sot na u dha mundësia të dërgonim një letër diku që ne donim dhe unë zgjodha që këtë letër të dërgoj ty. Më dhe një emocion shumë të fort ditën që nisa këtë rrugë tim. Ishte emocion i parë që përjetova në këtë shtëpi. Ato fjalë që më the, më dhanë forcë dhe kurajo. Kisha shumë nevojë për ato fjalë. Nuk është herë e parë që ti më jep emocionet para. Ti më ke dhënë emocionin tim të parë në skenë. E kam përpara syve momentin kur ti thërit e emrin tim dhe unë ngjita krahteje dhe Romeos në skenë. Romeo ishte i mësuar me skenën, ndërsa unë jo. Isha përpara një publiku duke aktruar krahteje. Emocionet më mbytën dhe unë haroj tekstin. Të kërkova falje në sy të publikut si një amator i vërtet dhe ti me sportiviteti që të karakterizon më nxorë nga situata. Natyrshmëria jote më largoi emocionet dhe çdo gjë shkoi mirë. Ndoshta ti nuk i mban mend ato detaje, por unë po. Ka qenë fat për mua që jam rritur krahteje sepse kam mësuar shumë. Dhe kur them kam mësuar shumë, nuk e kam fjalën vetëm për skenën. Ti ke qenë ai njeriu që më ke mësuar që në momentet e mia më delikate të bëj zgjedhjet e duhura. Më ka marrë malli për ato diskutime që bënim pas punës tek zyra jote, vdisja për atë pjesë. Unë, ti dhe Romeo duke folur me orë të tëra për çfarë do lloj teme. Më pëlqente ta dëgjoja historinë tënde dhe doja të dija gjithmonë mendimin tënd për gjërat e mia. Isha i lirshëm të flisja me ty për gjithçka dhe të tregoja çdo gjë sepse më jepi afirmitetin e një shoku dhe ngrohtësinë e një prindi. Je njeriu që më ka dhënë dorën në momente më të vështira të jetës time dhe për të gjë do të jem minjoz gjithë jetën. Nëse nuk do të ishe ti, ndoshta unë do isha ky që jam sot. Të dua shumë, të fala nga shtëpia, të do shumë Donaldi. Siç më fale emocione të bukra atë ditë, dhe siç më ke falë gjithë jetën, minimalisht doja të lija kujtim të emocion dhe këtë letër ta kishe ti. Faleminderit. Po,
Po si ndodhi? Nuk e di si ndodhi. Edhe ta di që kam bërë prova para, mos të Realisht, absolutisht kam gjithë fuqinë që edhe pikurin skenike që t'imposht emocionet në çfarëdo lloj rrethane që të vinë. Në rrugtimin tim prej 40 vjetësh afërsisht, e thash pak më parë jam i njohës, por nuk e dija që rrugës Zoti do më jepte fuqi dhe mundësi që atë çfarë kisha timen të ndaje me të tjerët. Kanë ardhur, kanë ikur, kanë mësuar, janë rritur, janë larguar, dhe gjithmonë kam pasur një parim që gjithçka që kam bërë kam quajtur, siç e thot populli, një gur në lum. Nuk dua, është tek ai që kam investuar, po çfarë kam bërë, pra nuk e kam kërkuar minjojen. Dhe emocionin e kam të tillin se çuna të bën rreth 4 vjet e gjysmë 5 që nuk janë me mua. Dhe e di që kanë një bab, kanë një nën, kanë dhe një vëlla tjetër. Dhe faleminderit që më keni bërë pjesë të familjes tuaj me dashurinë dhe minjojen tuaj. Okay. Tani na ndroni po, se ke faqe. Okay, më jesh se po flasim për familjen gon. Më jesh se ishim duke fol për familjen. Unë dhe Donaldi e dim që ti vjen nga një familje madhe, je lindur në Memaliaj, rritur në Memaliaj, pasaj ardhur më pas në Tiranë. Çfarë marrëdhënie ke ti sot me familjen tënde? Me prindrit. Me prindrit. Dim pak shumë po me familjen e madhe, prindrit i kam këtu në Tiranë. Po. I kam sjellë që në 2002-shin janë në një shtëpi tjetër, nuk jetojmë bashkë. Natyrisht kujdesi im është absolutisht investim jo vetëm shpirtëror, por edhe kujdes në çdo kuptim. Shkoj sa herë kam mundësi, se nuk e kam mundësinë të shkoj për ditë. Në qoftë se nuk kam mundësi të shkoj gjithmonë një telefonat, ashtu sikur se thon ata dhe pse janë në moshë të madhe për të më dëgjuar zërin. Dhe mendoj që investimi që fëmia bën ndaj prindit është ajo që të kthen si monedë fati më mbrapa. Unë investoj të prindit e mi sepse këtë kam investuar edhe tek fëmijët e mi. Dashurinë dhe respektin për prindit, për gjithë ato që kanë kaluar dhe hequr ata në jetë për të na rritur ne 7 fëmijë, dhe mendoj që e vetmja gjë që mund të bëj ndaj atyre është t'u fal sa më shumë dashuri dhe të kujdesem për shëndetin e tyre. Shumë bukur. Shumë bukur. Po të rëgur pak për ato telefonatat e mamas për nda? Po, të lutëm. Mamaja ka një mënyrë të kërkuari. Okay. Të kun. Për shumë të aqojmë, për një moment, babi ka nevoj për këpucë. Okay. Edhe, flasin telefon. Alo, si e të bëft, mamaja? Mirë? Mirë, mama, si e? I që ja dolem që dë gjotë të bëft, mamaja. Ne kemi lekë plot, kemi pensionin tonë, na del ti ke bërë për ne. Po qa ke mama, si e? Do të vej në vruzit të blej një palë këpuz dhe i thash shko t'i blesh me 100.000 lek se ke pensionin tëndë. Nuk do t'i bjem në qaf djalit ne për këpuz. E kuptove apo jo? Edhe të mora në telefon të bëf mamaja, mos bësh gabim të vish t'i blesh këpuz babit. Kemi pensionin tëndë, se ti ke halle plot, ke probleme plot, edhe on vetë blej këpuzet për babit. Po pse marrë djalë? Pse? Që të zonë në gajit pëse. Ok. Tani, unë e kam të reguar për e të parë në Alpazar, po jemi në një publik tjetër. Kjo ka të bëj shumë në raportin në atë që quhet vjernuse, se unë i luaj shumë mirë vjerat. Është edhe ka qenë ndrej çdo vjeraj, që ta dini. Andre është do nuse. Jo, një vjerë që të jetë një dhëndë si ty. Andre është do nuse e për të patur. Po mi se me moshë është. I ke parë të vjerat e reja si janë të arimu. Po mi se ti e gjyshë o kundë anje. Ti Andre është do vjerë që është. Edhe... Naturisht, kur del nga shtëpia, si shdollet ju, unë nuk do të mendoj më për pjesë financiare dhe. E naturisht, unë isha në shpim jam, po jemi në vite kur kishte krizë të madhe. Regjimi komunizmë? Jo, ishte në demokraci.
Vëllai i vogël a di ikën në Greqi në 91-shin dhe kuptohet që ajo mungesa e komunikimit se s'kishte as telefona, pra duhet merrte ai me një xheton ande me ato telefonat e rrugës. Okay. Dhe në 92-shin unë zgjidhem ose më saktë emërohem drejtori i shtëpisë kulturës Tepelen. Okay. Dhe me që isha me këtë status në shtëpinë time vendoset telefon. Unë kisha dalë në shtëpi me qira, kështu që telefoni u vendos në shtëpinë e mamas. Dhe vendosa aty, zonë me telefonin tek shtëpi me qiras. Normal, le të mama. Edhe vllai kishte një 6 muaj që mungonte, nuk e kishim asnjësh dhe kishte ardhur vllai i madh. Për parim kishte ardhur nga Greqia. Okej. Okay. Nga Greqia kishte sjellë nga ato pakot, nga ato magnetofonat të mëdhenj që ishin breke pa dhuratë, ça kishin këput, jo të ndar sipas familjeve. Sipas familjeve. Një tufë me dhurata. Okej, okay, kishte. Edhe tek ne solli për fëmijët e mi, ça ishin ato? Okay. Kaq. Edhe unë në telefon tani për të provuar bisedën. Ndi këtu po. Në telefon. Edhe andaj nga telefoni ishte motra ime e vogël, ishte në vit të 4 për farmaci. Okay. Alo, unë, atë. A di, se ai mungonte. Po motra, Eva, si jeni mirë? Ajo direkt. Mama, a di, a di, a di të gjithë telefoni. I pari mori telefoni babaj. Alo, ti ku? Alo, alo, qëshje? Qësha babaj ti? Mirë? Ha? Na, na, fali sa të me se nuk duron kjo. E mori mamaja. Alo? Si e më shpyshti mamas, o ju vetë, o zemë në mesti, o jetë. Faleminderit, vëftë mamaja, i morëm ato dhuratat edhe, unë i këpush një, i këma morës nga qa bë... Okej, okay, po. Ua? Që shkën fjallor, mora hadi? Je për më kështë nga goja se agroni, ashtë më qanë trapim në gjitha agroni. Ua, mora hadi, që në këto fjallë? Nese, të vëftë mamaja, të se do flasin dhe të tjerët për dhuratat të rofsh, faleminderit. I them unë, alo, mama, dhe gjotë ashti. Se kam arruar të me thuaj papit, të gjepi gjinseve nga mrapa, i kam futur 70.000 drami, t'ja japi agronit për të bler frigorifer. Ordera? Si ishte kjo që the? 70.000 drami t'ja japi agronit për frigorifer. Jo të bëf mamaja, agroni punon, nusja i punon, s'kep që t'ja blesh ti frigorifer, ne blejnë vetat. Orja kam taksur tash, jo, dhe kur të them unë, jo, jo. Njana, foli këtëre, hajte këtëre. Në orën 3:30, hyra në shtëpi unë, sa pa derën, shikoj Kostandinë në bushur sytë me lotë. Dhe jo, më tha mua, ti e im shoqë, kemi ka gjithë martesë, por në atë 4 vlezit që një u si Adi nuk ka, i bufë të motë. Se i tha shumë, ka dërguar 70.000 drami për të bledhë një frigorifer. Seriozisht da ngreti maj. Da shë bata folën me muaj, da që frikër të ri. Shfarë? Bëj be. Po për kokën e fëmive, da shumë. Po u tala, i thash me ata në telefon. Ua, se që ma shumë një këtu të Ua, po pëse ka kë maskara o njeri? Po pëse? U thash dhe fëmive, dhe në blej babi frigorifer. E po tani, lera. I kanë dhe thash, ko folë ta, se me motrën në që është nën mua, nuk arrita të flisë, se s'maj do të më qeshon pastaj. I këta foli sa të po qanë liria dhe, motra. Vajta unë ati, hej, thash, foli ati në telefon dhe të me mua. U mëse qa kokë fare, nëse flasim duar bashkë, prapë. Patrisë, dhe më të kishe për tjetër. U këteva unë, vajta të mamaja. Vajta të mamaja, hej, thash, si që kemi në syngë, rysët. Ajde, ajde, ule bjuthën ati, ule. Këtë fala nga, di në mori në telefon. Ka dërguar dhe bjusës tënde, 70.000 drami të bletë shpigur i fërë. I thash unë e di, si e di, nga e di. Po ti pse kundër shtove, pse nuk dojë ti, po the që le ta blej agroni me Kostandin. Si the, i e pi muta, sa i goje, mos i dhuajnë, mor e veqa pa ja. Si gjëve qatë të themun, me të regon ti. Po më majtë, asur. Po fole me mua në telefon, moj, s'fole me adin. Qatë, edhe unë e kuptoha që ishe ti edhe të bëra kastile. Oke, Gori Kab, ka histori pa fund me babi dhe me mami. Josh, është nga detë me intervista që unë nuk kam folë fare, vetëm po e shiojtë, më të vazhdoni. Oke. Për e s'ka për të folë, dhe në shumë.
Kush ishte argëtimi më i madh kur ishte në shkollë, në shkollën Skënderbej? Kush ishte kur dilin këto filma për shembull? Si e lënë në moshën 15 vjeçare. Jo, pri, sa unë dua këtë, le të më thotë mua. Ma thuaj, kush ishte argëtimi më i madh? Argëtimi më i madh ishte dilja të dielave të shikoje filma. Po, për çfarë filmi të ka për përshtypje për shembull? Filmi që kam bërë çudi. E kam parë 12 herë brenda një jave. Ishte filmi Zonja nga qyteti. Pse? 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 Kurioz jam agron, pse? Atere, ma përqende shumë fabula e filmit. Filmit, okej. Okay. Okay. Nuk është se ishte fiksuar me ndonjë aktor aty brenda? Live. E di presi si portale dhe plasi nesër. A gro laka i pëlqen. Raimonda Bulgu si e ka pas? Apo jo? Raimonda Bulgu është aktore, po jo kryesore. Po, a gro laka i pëlqen Raimonda Bulgu. Merë i gjithë portalet. Si, si ishte kjo? Pëlqente. Jo, pëlqente tha shumë. Ishte film shumë i bukur dhe natyrisht që ajo ishte një aktore e re. Aha. Por faktikisht duhet të themi që në atë kohë ishte ikona e kinemas shqiptare. Për Për bukuri, jo. Ajo edhe sot në këtë mosh është zonjë, pa tjetër që është shumë... Aktore mirë. Jo, vetëm aktore mirë, për është zonjë. Zonjë e bukuri. Pa tjetër. Dhe e kam parë 12 herë bërë në njave. 12 herë bërë në njave. Oke, në qëfar, kush ishte pjesa preferuar? Nga muri, e? Pjesa preferuar, se 12 herë... Kur e kapte ai nga duar të këshu që e lëse të kapelen, që i bënde këshu që ngrit e kapelen lartë. Edhe e fjesi qështë? Unë gjithmonë në ndroja se kur ai do të puthe, pa i se puthi në të 12 herë të kje pa shumë. Se të një të një të Duhet të bëj, besoj se duhet të bëj një version tjetër me të puthur, vetëm të dalë fiksimi. Ka nevojë tani. I kam kaluar. I ke kaluar atë? Ja nxorin çefin filmin? Filmin e kam bërë... E ke bërë ujë. Qapë? Okej. Jo, unë do të duhet të dija sa dyrët janë mbyllur, Gon. Sa dyrët janë mbyllur. Akademinë e Arteve, pastaj e fillon... Akademinë e Arteve në 1987... Sa njëse, 27 vjeç? 27 vjeç. Ja, këte, dija. Kisha 2 fëmi. Me që informuar. Djalin e kisha 5 muajsh. Vajza bënte 2 në gusht. Dhe unë erdha në Tiranë bashkë me regjizorin e Gjirokastër, Arqile Garo, që të fitoja të drejtën e marrjes së një shtëpie në Gjirokastër apo dhe të shkollës së lartë në Gjirokastër për gjuhë letërsi, më thotë, "Vem provojmë në shkollën për aktrim, të fitojmë, do kthehemi poshtë, do themi që ky fitoi, se është me 2 fëmijë, ku do vjen në shkollë ky dhe të regjistrojmë gjuhë letërsi në Institutin e Gjirokastrës, edhe unë kisha të drejtën të isha aktor profesionist pastaj." Erdhëm aty dhe unë isha i 13-ti. E mbledhur juri aty para, po unë se kisha çfarë, asaj çfarë kokën, se s'kisha interes për shkollën. Më dha mua çati të bësh hapa Arsenalin unë. Prrrrrrrrrrr, ata, hau, hiu, të, prrrrrrrr. Edhe je i formuar, tha, çaj do shkollën ti. Edhe ishte drejtori shkollës, rektori që i thonë sot, Kristo Jorgji. E si që që nge me madhërbordin 10, edhe... emër, mi emër, datë. Edhe i thotë, qa për bëri? Po qa të bëri shkolla këti? Tha, s'ka qa të japi shkolla, tha, këtë është për tur profesioniste të vetë luaj. I tha, po miro, a do shkollën ti, më tha mua. Po, i tha, shumë për këtë kamarë. Shnojnë një ordialin aty, tha. Jo, po tha, kjo, po mirë, tha, me kjeni komision shetëror, vendim, kjo shpalet, merë titullin aktor, jepi një diplomë, ti ki, tha, këtë se bëjmë do të, po registrojnë i 13 jonë. Dole ma shumë e gëzimin e madhë, ki do këthesha me Malia, i pasta në Gjirokastër, që kjo fitoj shkollën, do registrojësha. Rrugës në tren, më thot, kjo Arqile Agron, tha. 4 vjetë e disi ikin, që a thua i thash? Ne do ndalojmë me Malia i sot, do flem në shpinë tënde, dhe unë do t'i marrë leje Kostandinës. Ishin ndërkohë ishte me 2 fëmi. 2 fëmi. E këtu më varon filmi. E që ndodhi pasaj? Kostandina, unë ja kam thënë, Kostandina më mbështeti 4 vjetë dhe unë dua dhe një jetë tjetër t'ja shpërblej. Mori përsi për këtë rrisë të fëmijë dhe nuk ishte pak. Një nën me 2 fëmijë, me një rogë 4.000 lekë, se unë isha student, s'kisha drejt rogë, me sakrifis të jashtë zakonshme,
Dhe më vjen mirë që në gjithë atë që kemi ndërtuar, në ato themele, arritëm që të krijojmë të ardhmen tonë. Dhe unë nuk mund të ketë sukses timin. Çfarëdo lloj gjë që të mbrinjet në time, të mos ketë brenda ngjyrimin dhe zemrën e Kostandinës. Shumë bukur. A të kisha edhe unë një burrë si ty, o Agron? Ka dje po, apo të martuar me burra është, unë po martuar me grua. Ti bën shkollën, okay. Mbaron shkollën. 27 vjeç ti nis Akademinë e Arteve. Po. E mbaron? Në 91-in, pastaj ndodhin proceset demokratike, revolucioni i madh i ndryshimit dhe në 1995 vendos Atikja përgjithmonë në Greqi. Kur punoja në ndërtim, me njëtë eshin këto kyqet e duarve nga peshat e mëdha. Dhe në pushimin e drekës ishte 12-1, zia një qoshe diku dhe qaja. Dhe më vjen një murator, Qanije kishte emrin, ishte nga i fshatit e Pelenës, merdi aty dhe më tha, biri im tha, dëgjo tha, unë kam qënë babat e qehe. Ma thuaj, si e ke halin? E i shpjegova që unë vjen nga shkos në Rebej, isha i përjashtuar, tjera, më tha, dëgjo këtu tha. Çdo njeriu Zoti i jep tre fate, dy të mira, një të keqe. Ty të parin, se varet si të bie e para, ty të parin të dha fat të mirë, e dojgje. Do t'japi dhe një mundësi tjetër Zoti ty, të mirë, tha. Dhe po i humbe atë, ta pasaj të tretën e këtë keqe. Fati i dytë i imi ishte shkolla e lartë e arteve, aktrimi. Dhe kur unë ika për gjithmonë atje dhe që më ndodhi kjo, mua më duk si kur ishte një shenjë Zotit që ti nuk je për këtu, po këthe unë brapa. Dhe ishte ajo dora e shtrënguar që nuk do të hapja fatin. Dhe u ktheva dhe pak këthim mbrapa. Dhe kur kemi ardhur në Tiranë me Kostandinën, me fëmit, kishim me vete gjisej 137.000 lek. 1996, unë kësha ardhë një vit më para që përgatisja tereni. Dhe ishte gjendje shumë e vështirë ekonomike, se pash unë kështë filloja te Kosteni me Filip Çakulin, i thash Kostandinës, jemi te filmi Odiseu. Unë do qaj, do të lutem të kthehemi mbrapa. Po ti në qofë se do të ardhme tonë, në qofë se do fëmit mua, dhe mendon që atë që duhet të ambrime kemi vetëm në Tiranë, ti vetëm të vdekur do më kthesh në Maliaj. Dhe realisht kam qarë shumë herë, kam tentuar shumë herë, më ka dhe mu shpirti shumë herë, pra mbaj pashë që nuk dhe mari edhe një tjetër të jemi njësë Kostandinës. Po, jemi këtu ku jemi. Po njerës që ti ke një muar, dhe le them janë treguar mos mi njës, nuk e kanë... Si më interesojnë. A ka pasë, o nuk thashe? Nuk më interesojnë, që në momentin që thash nuk më interesojnë dhe thotë që ka pasë. Okay. Nuk më interesojnë, e thash pak më parë në gjumë popore thuet gurë në lumë. Ato që bënë, nderin që bënë, quhet gurë në lumë. Kush e mbanu, prandaj thash faleminderit juve që e mbanu në njërën. Don, fillimet në ekran, kush kanë që njerëzit e parë që ty të kanë ndezë një dritë e shile, si i thonë? Për e të parë në televizion, kam dalë në 17 maj, 1986. Super ditë pas e gjithë. Do të ndale sa pak tek Portokallia në Top Channel. Tatimi parë ka qenë me të ndjerin Tan Hoxha, që nuk i vjen më kësaj toke. Dhe ishte në ndrimin e viteve 2001-2002. Hidhet ideja që unë me Gim Bajkon, jetë më falin të bëj një korrigjim vitit 2002-2003, jemi 2003-shin, unë me Gim Bajkon të filonim fix fare. Ok. Që aji nuk e aprovoj. Nuk e përqende si dyshe. Po, nuk e përqende si dyshe. Dhe më thotë mua, me ty kam një ide tjetër shumë interesante. Edhe rrim takojmë me Filipin Bashk dhe me Tanin. Dhe lindi ideja e Portokallis, po pa emër Portokalli. Do bëjmë një show kabaret. Show kabaret. Ishte ideja e Tanit. Po. Në 15 tetor, fillova punë në Top Channel dhe filloj të ndërtojt stafi. Sa kishe rogën? Në historinë e artit shqiptar,
Në historinë e artit shqiptar, me fjalën aktor humori, jam aktori më i paguar. Morët veshu, aktor lartë e poshtë. Na, të mbyll gojën tjetër, deng. Të deklaruara. Të deklaruara. Të deklaruara. Po. Të pa deklaruara. Dhe? Dhe? Okej, okay, në 15-tor të? 15-tor. Pastaj, në datë 1-nëntor, në para kësaj u diskutua për emrin e regjizorit. Ishin 5 vetë, sepse unë nuk doja asë ta ktheja në formë debati ose kështu me fjalë, sepse që t'jemi kështu pamarsisht nga jo që kanë ardhë më mbrapa, që kanë kaluar, unë për isi kam i parim. Në çdo marrëdhënie, në çdo gjë, unë thash, keq si bëj kur, kujt. Po në çdo raport, midis nesh, çado që t'jetë, është Zoti i lartë, syri më i bukur në botë. Dhe, midis atyre 5 regjizorëve, unë zgjodha Pali Kukën. Okay. Që nuk e di për çfarë arsye, tani nuk e pranoj. Dhe emri fundit ishte Altin Basha. Unë i kisha parë një komedi në shkollë, Dashuri në furgon, bashkë regjizor me Gazmet Gjokën, që është një aktor i shkëlqyer, kuptohet, dhe të tjerave, dhe i thash, jam intriguar për këtë, nuk e njof, këtë djalin. Dhe bashkë me aktor Pustinën, kemi takuar Altin Bashën, që ishte edhe me shtëpi afër me mua te pazari i ri. Tani, kohërët e mbrapa, sepse ngelemi joni, i vura të më të tash, e tjera, tjera, unë kam pas një marrëdhënie të shkëlqyer profesionale me Altinin gjatë gjithë kohës që kemi patur portokallin dhe ishim bashkë. Nuk e di çfarë ndodhi momenti kur jam larguar unë e mbrapa, pse e humbi gjithë atë respektin e çdo gjë, sa u kthye që Agron Llaka nuk përmendej në Top Channel dhe kur u bë dietori portokallis, unë dilja si një figurant këtu, edhe pse isha njeriu që nuk dua ta them fjalën themelusi, por se themelusi ishte Tan Hoxha, po isha njeriu që isha boshti për të ndërtuar portokallin. Sepse arti është kolektiv. Ata që erdhën mes nesh, erdhën dhe u rritën. U rritën dhe u ndërtuan një ansambël, por këtë e them pa le të dalin kushdo se që gjithë të bëjnë një... E keqja e talenteve të reja është që rriten dhe vjen një moment nga o profesor, o komandant, o drejtor, flasi pasaj o, thonë dhe o. Sepse rriten edhe o. Dhe u bën një ansambël shumë i bukur. Portokallia u kthye në një, unë e kam quajtur epidemi atëre, sepse shiteshin bileta 2 muaj para. Dhe ishte 10.000 lek bileta në 2004-ën. 10.000 lek bileta ishte kosto e lartë, dhe i luteshin tani të po ulje këtë çmimin. Jo, kush do vi me 10.000. Dhe ishte 2 muaj para domosdoshmë. Morët vesh ju 10.000 lek javës tjetër, çit gjithë. 10.000 lek në atë kohë, më. Në atë kohë, i bje 100 sot. Jo, i bje 25.000 lek sot. Gon, me rikëthimin të në Portokalli, tani në të torë, si do jetë përgjedhja, si do jetë përgjedhja stafit, keme nduar për aktorët, do t'im bashkë të gjithë këto eqesh, këto në bashkë, shpar frime do fusësh, po që sa të duar, si zërde me lapë dhe me letër. Kjo do jetë kënga hyrse. Keni menduar për një skenografi apo do ta apo e kemi në tor? Kur është fillimi domethënë, është tetor? Më trego pak për fillim. Më trego pak për detajet e portokallisë në tetor. Atëre. Faleminderit Djema. Jam jo vetëm i lumtur për ju dhe krenar, se kjo aftësia për të improvisuar për isi i takon aktorëve të talentuar. Nuk improvizon çdo kush. E tha ky, un jam i paf. Improvizimi di të them që duke i bërë një pyetje, ju të dy nga keni dalë? Nga mami, nga sjetulla. Jo fizikisht. Aha. Artistikisht. Artistikisht nga Gronllaka. Alpazari. Po. Mos e haroni në nënën tuaj. Unë formulova dhe ideova një show të një natyre tjetër, Alpazarin, të cilin e kisha ndërtuar gjysmën me humor dhe gjysmën atë që unë kam në Fake Off, po në Vision Plus, që është humori me lajmi ndryshe, përmjet monitorimeve tjera, e cila me kalim në kohës u zbe
për arsyen e thjesht se prurjet e reja mes atyre dhe ju bën që unë të jepja më shumë vend show-t dhe tashmë ai u kthye mirëfilli 100% në një show kabaret. Dhe në datën 4 qershor Alpazar feston 10 vjetorin e saj. Unë kam një parim që ata që unë jam kyq jam dhe e bëj atë që dua. Mos ja thoni më se del nga shtëpia në orën 3 të natës, unë bëj atë që dua, si çfarë? Del jashtë. Mos ja thoni më. Po, unë mendoj që ka ardhur momenti ne të kalojmë një hapësirë të shkurtë publicitare. Duhet një publicitet. E di që po më thoshë zëri për të, po këta s'kan publicitet. Jo, jo, kemi dhe se di si jemi me sponsorat Roma. Jemi shumë mirë dhe unë them që ti ndjekim. Ti shohim ku, të shohim kush na ka mbështetur. Dhe flasim pas pak të dashur. Dhe jemi këtyr. Jemi këtyr. Stadium. Jemi këtyr. Stadium. Si shpo të thoja rubrika e ka emri frik dhe deli në paskajore. Ka të bëj me lakimet, kote foljeve. I gjetur si emër. I gjetur? Kur gjetur si emër? Kjo do t'jetë gjetur diku midis shekullit 17-18. Pozicion gjeografik doja. Paskajore. Êshtë paskajore. Po pozicion gjeografik? Në qafë thanë. Në qafë thanë? Mune qafë të thanës? Të thanës. Në thanë të qafës. Ti ka në kokë që si bje. Sa artista janë, vetëm këta e kuptojnë njëri tjetin. Oke, tani të e shpjegoj lojnë me dy fjalë ose më shumë. Me dy fjalë ose më shumë. Kjo është një lojnë me imitime. Duke qenë se ti e një profesionist imitimes dhe Romeo LBT, diçka di dhe merë vesh nga imitimet. Ju do keni një përbalje, po. Yes. Do keni një përbalje me njëri tjetrin. Unë kam, si ata samuraj, në dzënsi me mësusi. Unë kam në dorë 12 personazhe. 14 te. Po 12 janë tani, se jo është në dy se ti nuk flisje me ata të dy. Apo jo? Apo jo? Në kredi kështë kanë të sport. Do t'i nxjerrim në fund të sezonit e blovet. Në fund të sezonit. Oke, kjo është një pulsant i kuq, që në momentin... Po, nuk është blu. Që është typ, jo. I pari që është typ, do të abë imitimin. Në qovë se humbet... Pak për këte i thasë se të del kamera keshë, keshën. Qfarë, del pursandi keshë? Del pursandi keshë. Aje që humbet, do a një limon, po pa u prishë në fytyrë. Si prishë në fytyrë ti të asho pak? Oke, do a shë limonin, po pa u prishë në fytyrë. Kura limonin? Ja. Kura limonin. Si jasë të kamionin. Kura limonin për tasë. Bërtet? Lajmë për qita portale, goni kura limon, bërtet. Oke. Filojmë me lojën. Atër, personazhi i parë. Arti Gjebra. Më erdhe në kote dëshpëruar. Dhe ti... Surja mirë e fantazma, në përdet me aventura, diti, liberta. Oke, oke, dakon. Dion, kë e mërmarë nga deti, Dion, me kërë balet të djeti, Dion, e ti e ndjeve aroma, ta kështë për jetë me vete. O, zoti marë. Shumë e bugur. Shumë e bugur. Oke, 1-0 për Gonin atër. Ama s'ka një barazim për. Jo, jo, që barazim, 1-0 për Gonin. Dhe. Nuk kemi ardhur në një moment tjetër. Dakord. Por dhe ti erdhe në kohë të këqija. Erdhe në kohë të këqija. Por dhe ti dhe perde të tundën. Po, jo, në fakt. Oke. Kalojmë tek personazhi i dytë. Alfred Mojsiu. Unë jam publik, unë jam publik, me gjitho personajtë këtë zërë. Jo, unë kam kjo presidenti i Republikës Shqipërisë. Nisa Sabau, orë 5 mjëzë. Prita unë se më bëri paratë. E ku shikoj unë, nuk do vite fatos nama. 25 minuta, po këj që bëri qëni. Uba,
Kaloj. 2-0. Kaloj 2-0. Më duket se Romeo do ai limona pa Romeo prisë dhe fitur. Julieta. Oh. Romeo do ai limona pa u prisë fitur. Personalitetja Aleksandri Gjoka. Oh. A, dhe jeti. Jo, jo, se kusto. Okej. Okay. Ani a blak, në detin e të razuar, ani a blak e vënditim. Në qovë se dikur ju dhe, a keni pa ani e dikur. O, oh, se lute, o, se lute, o, se të ndime, ma këta. Je, pi gjaje. Kështë e njësë, kështë e njësë, ka një komunikim okay, shu, gjaje me. Oke, okay, personajës i tjetër, pa më mërkom. Iri Siriako. A vaj sore, djali. Theva, ne çova poshtë. Iri Siriako. Oh, djalo. Do vi sonte apo jo na muri do tiremo. A quhet? A quhet? Oh! Oh! Se s'ka fajnë, fajnë, fajnë. Barazim, barazim, barazim. I rini sa për dy shtë, adini. Oke, kalojnë person. Kalojnë me personajin tjetër. Florin Majesi. Oke. Qa, e keni për me fjallë? Is that at the end of the day? Dhe më prek nga dal, më sik pusja ime. Spir për ty, jam ma. Oke, oke. 2-2. Uf, e kanë, janë paguar. Sa jemi? 5-0. Bravo, bravo. Po kanë dy roga pa marë. Dhe me ndonë se po e vënë, oke. Mirë, atër kalujme personajit tjetër. Sali Berisha. Nderuar 33, jemi mbledhë sot në këtë qeshje gjike, në qeshje fitore. Jo po, shiko, jo po, shiko tani, jo po, shiko tani, shiko se, shiko. Jam se... Oke, okay, unë kam një... A përste pak atë, jam sa Liberisha unë o budalenjë. Jam sa Liberisha unë o budalenjë! Oke, okay. Okay, e dikë që ku më qonë qon fantazia, nuk e imaginoj do të kur gonin që mund të imitoj Salem shumull duke bërë seks. Të tipit, të tipit, të tipit, të tipit. Oke. Ose që e kështu. Okej, okay. Romeo nuk e ka t'i gjatë, me sa t'ju. Okej. Okay. Se ka t'i gjatë. Nuk e kam gjatë. Kjo është e pikë për ty, apo po? Jo, jo, ja, Romeo. Jo, jo, mbahet i tani. S'kemi punë, që mu ka mu me tata. Okej, okay, personajt i tjetër. Marqoku me qizme. Hiq kapelen e pudrosur dhe hajdi me mua, senjor. Ma qëkën e tush? Gjellë është i berush. Qupa kabra, tri herë friski. Q
Chupacabra. Të i ka vendos Romeo gjithë të personajë, se nuk është rritur mirë akoma, normalisht. Unë shikoj vetëm kukla ishte. Okej, kjo është ai që ka servit... Filioktipi të Herkuli, ku shenja filioktipi? Ai që ka servit Herkulin. Dhja të Herkuli, po e pas kam parë. Dhja të Herkulin. Bjerë, bjerë kësaj. Dhe ti bjerës. Okej, rrash saj. Haj. Keshën halë, vazhdo. Filioktipin... Për femra e ti delikate, sa herdja ti... Sa herdja prekje të linde shëndenë. Ajo është talur me ty! Okej, quat. Ylli Baka. Jo, Ylli në këti, më falë. Ylli Shioti. Êshtë nga në... Apo jo, s'ka lidhje. Ylli Shioti. Për kohë të vajzës, hë? Për kohë të shumë. A më mërë malë moj, më mërë malë. Nga gjerë shtipi goni. Më mërë malë për te pëllet. O, më mërë malë për te pëllet. Për vëndin moj, ku kam ler. Së kësim i klarin në lejtë? A, të kësim i klarin në. I në lëmdinë në balë të butë. Hedi në balë e tre hajdukë. Ta, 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 ta. Orkestra e një është orkestrë moderne. është orkestrë moderne kjo si tim. Orkestra e një luan vetëm drejke si për më vjen kesh. Okej, personajit tjetër. Dhe i fundit për sot. Ori Lagace. Unë? Po që më li unë? Jo, unë tjetë. Mos me ndoni se ju zjo dhe personajit që ju i dini. Ori Lagace, vëllë. A, e një imitus mirë, aktor. Beni, vëllë, po tesh. Po të fare, pa më le emisioni. Ore, kafë që e dini. Të fitoj Aurela? Jo. Fiton Aurela. Se bëndon të dikush Aurela? Fiton Aurela. Po bëti. Bëti me fitoj ti në mund të dyve. Nuk e di, jo. Vetëm të bëja pompa më ngele, për që... Ha? Jo, të bëj pompa? Të bësh pompa është imitim, apo jo? Po, po, pa tjetër, se nuk i ke vënë... Jo, jo, jo. I ke parë në përgjithësi këta aktore që imitojnë, që vendosin thjesht paruke në kokë dhe janë personajji. E di. E kupton? E di. Po pra, atë doja të bëja dhe unë. Oke, mirë, Aureli nuk e imitoj do të njeri. Unë mendoj se do t'jani dy limona, se unë e umba numërimin, se kur se fitoje. Edhe shumë e bukur, që të regosh... Të prishenit të dy, po pa mimika. Të prishenit fityr, pa mimika. Problemi është që. I ju, se me që të dalim nga shdo dojë kornize. Nuk e bënit të dy ju të hanë një pjatë me limon për mua? Po jo, nuk dam. Oke, më interesat që të nga e fustë. Qiko, djema. Ta që të nga e fustë. Ju, dojë hanë limonin. Pa u shtëmrua në fityr, pa u prishur në fityr, kurse unë do bëj fityr në shdo kujt, se si mund tjetë... Hajde, ashtu e bim, hajde. Në amë limonat! Pa e vlahim. Ne do amë limonin pa u shtëmruar. Okej, unë do... Se s'ka qenë një film qiptar, kësu, a të kishtë edhe pak tequila, lere, lere zvende. Apo ka që me djafi? Êshtë me djafi, po. Jepi Romeo, filo. Nuk duhet reagoj fara, bërë. Fara, fara. Mos të rago pra, jo mimika. Nuk prishëm. Nuk e... Nuk e ashtu, e tratoj vetja. E tratoj? E tratoj vetja. Po si mund ishte fityre Romeos? Po që jo ti... E tratoj pra e bërja, i që? Oke. I prishesh. Bravo. Sa mirë po shkonë si vodka me limonë, shumë mirë. Kjo e ka kështu. Gjatë 4 muaj Big Brother, ka qarë 2 ore 27 minuta. I ka lidhur abas. I ka aty në lidhur abas. I bankoni i libra aty. Okej. Tani po e mbyllim. Po, e mbyllim këtu dhe ulemi atje, vazhdojmë prapi nervisën, apo ullo dhe tu qa bytham? Jo. Jo atje, Donald. Shiko, unë ndjekë thënje populore. A o popull të kesh dy bythë, një të ambash, një të qash. Unë kam sjedh me vete atë që të marqani. Oke. Ja, pra, ty e zagrologa. Si mbyllë me dignitet. Kjo intervjist me energjin e durë. Gonë, të të përcjelin? Jo. A du në ikësht? Një sekundë. A grolog? Dakor, të unë do iki. Jo. Tani. Unë do dalë për e këtej, dhe nesër mjes, njerëzit
Do më thonë. Prap, o zoti ma, prap. E mora vesë sa do të thosh. Po për makinë që e lash aty, apo? Nëse njerëzit do më thonë, agron, ai Donaldi. Mos se thuaj. Çfarë do bëj? Pa futra? Ma fute po, hajde ta mbyllim temën. Ta hiqim nga koma. Faleminderit. Agron, agron. Feels strange, like looking in a mirror trying to steady yourself and see somebody else. And everything is not the same. It feels like all the life I've changed. Maybe when I'm older it don't come down, but it's killing me now. What if you ate all, but nobody called? Maybe then you know me. O, zotë qa energjie lagoni, ha? Po, tanin, është një intervjit që unë e sjova, për vetën time. Shumë ti shumë i që e sjove, po sa do e sjosh pjesën e mbetur të emisionit, mor, Donald? Nuk e di, o zotë i naruajt, nuk e di. E di pse? Po. Sepse Semi do të këndoj. Kush? Semi. Ti krejt në tavolin, krejt sekretet që mi din, kur gjo mren në mos letrin. Emrin tim thuje sot, gjuje edhe shkelen tok, sëm pas ke dash mas shumë ti mbot. A e ti si është me us gju e mos me u këzu, që je qaj. Mo su këte, nisu edhe shkote zemra tjetër që të bret. Mo su këte të unë se shumë më mirë pa të jom vet. Mo su këte, mo su këte. Si më të provu me i harru këtë kujtime që mi le. Nisu edhe shkote zemra tjetër që të bret. Mo su këte të unë se shumë më mirë pa të jom vet. Mos u këte, mos u këte. Se jem të provu me i harru krit kujtime që mi le. Para syve të botës rash, më bush nuk e tia ka. Si së të erdi pak gjena. Gojën byllur do e mbaj, emrin tënë zdo ta përmend. Do goda sa të gudem. A e tim si është me usgju e mos me u këzu që je gjan. Ti një dit ke me u pendu e zemër. Do të tjek një mal. E mos u këthe. Nisu edhe shkote zemra tjetër që të pret. Mos u këtë e unë se shumë më mirë pa të jom vet. Mos u këtë, mos u këtë. Si jem të provu me i harru këtë kujtime që mi le. Nisu edhe shkote zemra tjetër që të pret. Mos u këtë e unë se shumë më mirë pa të jom vet. Mos u këthe,
për që ati. Oke, oke, mos qaj. Erdhe! E ke si pako, e ke pako i esile mbi vinç. Jam gjallë. Oke. Qënë ka gjallë. Lavdi zotit. Lavdi, lavdi zotit. Ti e zgjuar dhe unë jam gjallë. Oke. Oke? Gjallë e vërtet? Po. Oke. Yes, mos më japësh përqafim? Ka japë një përqafim? Mami. Se këtë po e përmë për publiku, se në jemi e përqafuarën 2-3 ratë më rrava. Hajmë. Hajmë, no. Ta përmë sa për... Ej, o... Hajmë, me nësë ndihesh. O, tefta, pëse me këtë fustan di? O, po... A, se shkëm i eshime, bra. E, po e kemi kombinuar, zëmë. Shkëm i eshime, bra. Ja, po kjo është gjëra, bra. Ne vijemi të mi menduar, lajmë. Ti e qikëshu. Si? I pa kombinuar me neve. I pa kombinuar me ju? Ma zhe, do e këtë gjërëm, ja i pa kombinuar e fare me ju. Okej. Si që shikoni dhe ju, ne kemi semi në emision tëftuar. E kuptoj që jeni habitur, e kuptoj që keni mendimet të qudishme, por unë them që të kalëm të rubrika jonë në prafon. Se ma, a ulemi? Si tua? Ulemi. Fëzoni të të rini vetëm. Prafon, jo, kalëm në prafon me semi aubaj. Sa mdo publiku mua, sa mdo. Po të do, të do, po të me mbesim. Po Romeo njëse gjithë kjo? Po me ndoj se bomba plasi, apo jo? A, plasi? Plasi bomba, ishe po. Ajde. Ishe. Jo të unë. Yes. Tani, Sam, për pas të qëllojmë intervjistën, që ti se ke i den fare se si dojmë pyetit, apo jo? Jo, jo. Asi ke menduar përgjigjet fare? Jo, fare. Nuk i ka menduar se mi asë përgjigjet, asë pyetit nuk e ka i den se si dojmë. Oke, ju keni avantaj që pyetit i keni bërë bashkë, po unë do dalë komplet nga skenari, që ta di. Oke? Oke, përpara se të kalojmë të pyetjet, e pare punës urime për këngë mos u këthe. Faleminderit shumë. Shumë e bukur ishte. Shumë e bukur, shumë e lezetshme. Po, si... Si që zotit që jam gjallë. A e ke ndjerë disu? A e ka ndjerë? Ndjerë disu? Më të tuash, me ndëse pyetja duhet jetë ku e ndjerëve. Se për të ndjerë asë special, e ka ndjerë një Shqipëri e gjithë. Jo, me ty e kamë. A, po... A? Sa që dishme është, Romeo, që në dhe se në jemi në... Në një intervjiz bashkë. Në një intervjiz bashkë. Sa që dishme është? Për mua nuk është dhe aqe që dishme. Oke. Të pëlqenë, e? Jo, më të pëlqenë. Nuk marrë do të se jëzish njëri. A, di. Që është mërë do të? Oke. Jo. Pandej, s'ka në bërë. Pyetja që më bën kurios mua, po dhe publikut, është si raporti mes jush? Tani. Si është raporti mes nash? Jo, po këte kam në shpiju, ne pjës vetë. Nga bedisht. Si është raporti? Mirë. Po lere më të përgjigjet ajo. Si është raporti? Si është raporti? Po mirë më kam qenë, unë ti si ke qenë. Mirë. Më i raporti mes jush, si është tani. Po thoto, asë mirë asë keqë. Asë mirë asë keqë? Si është gjithë? Për shumë kur i thoa Donald, ma kap që ka të ujnë. Ta sjell Donald, ja, po kërja kërkoj në semi të varet, pas tila për jo. Jo, kërja... Po, Donaldi, nëse i kërkoj një god duj semit, semit thjeshte, merat god në me uj, për shumë. Dhe ja hep shumë prapë, fitir. A do uj që këshun? Po, mon. Në qofse, në qofse unë do ngrep bluzën, kam disat në zira këtej. Në, nga të shushet e ujtja. Po, sepse semi kur më ka god dit, është munduar që mos god das në fityra, sepse kam emisionin dhe nuk do të më lëpa buk. Sepse ka që mirë është, e kupton? Deri këtu është, do më thënë që zdo të më penalizohet si shë. Faleminderit, faleminderit Semi, faleminderit që nuk e nxin Donaldin në vëndet e dukshme. Dhe kjo duhet theksuar për gjithë publikun, e dukshme. Pa tjetë që po. Po mirë, kurios janë, kush i shkruajti i pari kujt? Oke, tani serioze, pa të qeshtëra, unë i shkruajta. I ka shkruajt dhe para, mëre. Në, po. Dëgjova që ishte shumë keq,
po kalon të një periudhë të vështirë pas Bigut, dhe, me thënë drejtën, u bëra i çik merak, se pavarësisht të gjithave. Aha. E kam gjanë këtë njëri unë edhe nuk dua ta shoh keq, kështu që e pyet asije, po pastaj pushoj mu telefoni, se vetëm shkruan të... Më shkruajti, por e kam shkruajt rullë gjithmonë pastaj. Gati pas, non stop. Po, po kushtë, qa thoshin për mua pikokra kjo, qa... Po, qetsues për rangë. Se qa i thoshin në semit kur mbaroj Bigu, tipi qetsues, më thamur qa kokra është përdojrë, sepse ti ke eksperiment... Donaldi Merte ka... Shë vërtet, Donaldi Merte su posto. Yes. Dynë e ditë. Sa e mirë jam? Dynë e ditë, po. Shëpë sa e mirë jam? Dynë e ditë, po. Shëpë sa e mirë jam? Shëpë sa e mirë jam? Shëpë sa jo, ti e shumë e mirë. Me gjënoja. Po qa ti bimë këti pa filos, ne, po ti e okej. Mirë, të më një pjot i këshu troq. A u gëzove që nuk fitova? A ty më dilë mua, ha? Qiko, u gëzova shumë që nuk fitove ti. U gëzove që nuk fitova? Nuk është se manifestova shumë fituesim, po u gëzove që nuk fitove ti. Lek, mund ta kështë fitu kush donë, mund ta kështë fitu për shumë a i kameramani aty. A i kameramani? Ti, mund ta kështë fituar ti. Vetëm ti, jo. Vetëm unë, kush kameramani? Vetëm ti, jo. Nezi, du shkonë, po, du shkonë. Që sa bukur duket? E po, e po. Vetëm unë mos ta kisha fituar, mund ta fitonte kush donte? Se po flasim ishin 100.000 euro, semi. Oke, a shmo te për... Para dashurisë, para... Po që janë lekët, janë asë zirë. Njën keqë. Nisa. Thonë, kam të gjuar lartë e poshë, të se në zdi që unë jam budala. Se idiot s'mund të themë, se... Që jam i oti, nisa. Kam të gjuar që jo kënë ka qënë për mua. Pse si ndodhi, si që është tek, në të... Si... Pa, shiko, unë atë këngën e kam bërë para një dy vjetësh, me thëmë drejten. A, ti ke pasat të? Po, rastisën situatat, kështu... Do me thë, rastisën fik situatat që i shkoj këngën? Po, dhe i shkoj këngën. Ua, sa që t'ishme. Sa që t'ishme. Unë kam bërë... Jo, jo. Unë kam bërë, po bravë. Po bëjshë ka, po bëjshë ka. Do me kam bërë fik të një të gjira që ti ke pas të këj projekt që ke bërë para dy vjetë. Oke, më falë. Shosim, me një pushtëm a mbëgë. Oke. Kuq aty! Ka pushtet akoma. Ka pushtet akoma. Kuq! Më litë të flasë, më litë të flasë. Do të lërë, vazhdanë. E vërteta është kështu. Ylli, të cilin une kam shumë gjanë. Po, e përshëndesim Ylli. Ylli Baka! Limani! A, Limani! A, Limani! A, okej. Limani, përshëndesim. Okej. Më shkruan pas daljesime nga Bigo, një mesaj që i kështë apërqyër si personaj. Po, pa tjetër, se unë jam shumë e mirë. Pa tjetër që po duke... Dhe nga afer, dhe nga afer. Dhe nga afer. Dhe kështu që i kërkova që të më bënte një këngë. U takova me Yllin. Dhe... Kështu që i më ngusht më shëqëron ku do, sidomos në gjërat e mija më të rëndësishme, kështu që ishim bashkë. Ti ke shëqë ngusht ata, për? E, njërën. Oke, vështë? Ke dëgjuar besoj për të? Po, një dyar. Shë njëra kështu si. Po, po. Vështë pak si ashtu, e. E, lëmë, po gjekë. Po, vështë? E dhe, duke qënë që ti ishe brënda në Big gjatë asaj kohë, dhe kishim dëgjuar p Ja të kemi të historija, të në mërë si në atësi, vazhdojmë. Se do të dëgjoj historinë kërë, se si ka ndodhë. Që i tjo të qështë. Okej, okej, nuk të nëzorëm. Do të temi që nuk të nëzorëm, por ti të nëzorëm. Jo, jo, më nëzorën, më nëzorën. Okej. Edhe, ti more... Ka prish historinë, më duaj. Do s'ka gjë. Ti të shkuajti i Yli dhe të soqëron dhe soqajote në gusht. Pa. Në makinë. Pa, të një vënd që u takuam, në makinë, sigurisht. I kemi ka shpunësi. E duke që të ti ishe brënda, Ylli kështë të dëgjuar së pare dëmën të tua. Duke që që Donaldi ishte brënda, nuk e meni do të me vetën, të të ndërpreva prapë. Hajde, po. Okej. Okej, për dëgjoj me shumë ëndje. Të shëshiroj, shëshiroj, të ngushtë, dhe s'ka që se... Më kam shumë e mime të folirë, nënë. Pa tjetër, pa tjetër. Që në qofë se më dërpërë shumë herë. Dhe jo vetëm. Dhe duke qënë që ti ishe brënda në Big Brother, pra.
Okej. Ylli ishte një ndjekës i Big Brotherit, kështu që kishte parë bëmat e tua aty brenda. Kurisha aty brenda. Dhe kështu që normalisht filluan të flisnim për ndjesit dhe duke ditur dhe bëmat e tua, duke ditur dhe ndjesit që përcilte shoqja ime në ngushtë me mua, që atë një bisede mes miq. Okej. Okay. Sa dukesh të shfrymzuar. Okej. Okay. Edhe doli kjo këngë. Shumë bukur. Bravo. E kuptoni më. Si që po, është dedikim. Dedikim, ha? Zot, nuk e dija, tani e mora vesh. Romeo ka qenë dedikim. Nuk e dihet, jo? Po, që ka qenë dedikim, të e di dhe bufi. Po, kur e dëgjova, do të thonë, kur e kam dëgjuar të këngën për herë të parë, kam thënë dhe besoj se dhe ju e keni parë, ishte, u mendoj se më doni të vdekur njëherë. Jo, është keq kuptuar këtë pjesë. Është keq kuptuar. Është keq kuptuar, po unë mora vesh kur dola që ishte keq kuptuar, po që unë aty brenda thash mos më duan të dëgjoj. Kishte Ilirin që ta shpjegonte atë, ta përkthente, ëh, si të botës. Zemra bota. Bota, dielli në përgjithësi, po. E kupton më Donald. U mblodhën tre veta për të bërë një këngë, kurse ti tek pull. A si qim për dashnia, për ndi të... Ha, po se prano dhe këta. Pa, pa. Mirë, mirë, s'ka linje, tek pull. Tre veta tani, po të lutem. E okay. Të e mbytë të djalin, e mbytë të, e vutë poshtë kështë. Mirë, realisë nuk kërë kam të gjuar të këngën për e të parë. Qa ke ndjera, man? Jo, u që dita. Qa ndisi e të erdhe? Që dita? Filimisë të që dita, jes. Kaq? Më fali. Po. Po e ndjeve ne që kështë se... Jo, pak a shumë në kuptova se si ishte situata, si që kur isha brënda prisa ishte njerëzit tjerë të kishin reaguar, të flisnin, të... Okej, Sem, kam një pyetje për ty. A mund të bëj një pyetje për Semin? Po, më thë. Po, mirë moj, Sem, që jam këto këngë me këthesa? Dëgjoj, me qënë se jemi të këngë, am kam shkojtë një versionin tim të tekstit, të këngës të ndë më sukëtheja. A mund të këndojmë bashkë, si me nënë? Bashkë, a të shofja. A? Da shofja si është. Ti nuk jenë në nivellet asaj, nuk mund të këndosht në. Ok, da të ulem të afë të e. Okej. Okej. A të këtë bërë version tjetër? Po, është kjo është remake? Remake, shumë. Remake, po. Remake-u, më sukëtheja, po, i shkojtë nga unë. Do t'a provojmë një? Hajde. Hajde, gati? Një, dy, tre, vazhdojmë. Që ti krejtë në tavullin, krejtë të mira që mi din, kur që mrena mos letrin. Emrin tim thuje sot, jepi ti për ti të fort, e di që ndo ma shumë ti të bo. A e di si është me u zhu, që je këtu. E mos unë zë, mos unë mërzit për dy komentet qia që ti ke. Mos unë zë se t'vijet coj veç me një putje. Mos unë zë, mos unë zë, se jam tu provu me sjelu në gjithë kujtime që mile. Para syve të botës pash, më të bukur s'dia ka, si mund t'jesht i kash me fat. Gojën bëllur të zdojë mbaj, emrin tën do t'a përmen, do t'a bëjt atu ku më dhem. Ku për shumë? Tu te ke për shumë, po, oke. Si... A, gati. A, prit, kje që ka më e bukra nga gjitha. Po. A e di si është me uqu e me uqzu që je këtu. Ti një dit ke me umartu me mu dhe ndasëm do këndojmë të këngën. Asi që ka dashnia. Këmë bëtë mua vjesia, jemi dy nga labëria, do këtë lezet dhe pleshtia. Po, jemi dy nga labëria, do këtë lezet dhe pleshtia. Kjo është e versioni imi, këngës më supratë. Bravo, bravo. Këmë bëtë qënë, do të edhim, do të apëm një version të... Kësa do të gjirojmë? Jo, jo. Hë? Jo, zemra. Më dhe bëjmë klipin me story. Jo. Hë, bitin e këtë instrumental, një bëjmë klipin me story. Si me, di Romeo të përqo? E ka bëtë lukur. Jo, fare, ma shpifët që të dy. Jo, jo, okej, mirë. Romeo, së më duke se i përqera variante original. Si? Më duke se Romeo së i përqera variante original. Moj, mua më përqen ti, moj, shirje ka, moj.
Sam, çfar të ka bërë më shumë për shtypje kur ke dal nga Biku? A, po. Shumë për shtypje më ka bërë fakti që njerëzit neve na mendonin që mund të kishtim një lidhje atje brenda. Dhe mund të ndodhte një gjë mes ne. Pa se ju pëlqesit bash tani, mos ja fut kone, ne në fakt ne mund ta kishim bërë diçka bash, vetëm se unë nuk e pas si strategji të duhur atë gjë. Nuk e pas si strategji që mua mund të ndihmonte, se mendoja se mund të futej edhe Bora brenda dhe do na prishte skemën pastaj edhe. Edhe ndodhi, kupton? Edhe ndodhi. Kështu që më mirë shpëtuam se mund të ishte një strategji që mund ta kishte çuar në një rrugë keqe. Njerëz, është shumë e shpifur që unë dhe Semi të kishim diçka brenda bashkë. Yes. Shumë e tmerrshme. O me këtë vajzë, se nësë kam folën kur për të situatë, o me këtë vajzë kemi një marrëdhënie fantastike. Një që keni nga këto mendime. Po, kemi një marrëdhënie fantastike, bile unë do t'i ullëm tani këtu, dhe s'ka zhjetë keshë një shkënë që. Në! Në, si që rinde kjo. Dhe kjo vërë shumë. Po si rije e këshume, së vinde zorë një. Së vinde zorë. Ajde, o, si së mbajnë datë. Ja pra, ashtu isha dhe unë gjatë gjitë kohës. Të të thosha i kështu ku andi, dhe ajtë se po mere kështë. Mbajnë lështë. Po, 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 shumë mirë, mbajnë me të qeshu ju këto. Të mështë të mbajnë ju me të qeshu këto. Po gjithë se si unë them që ku ka zë nuk është pa gjë. Da, kjo është të pikë shqiptar, ja. Ja, po, shqiptar, ja. Po, deri sa e morën vetë. Mos të ngel hatri motor. Jo, jo, së ngjelet. Hatri motor, mos të ngel hatri. Je jam mësuar me këto? Po, un po, jam rregj tani. Okej. Je rregj? Po, jam rregj. Seriozisht? Atë kanë bullizuar kur ke dal? Nga Biku? Të kanë thënë për shkak të tak. Jo? Shiko, sa njerëz më kanë menduar mbas edhe jo shumë inteligjente. Vërtet? Po nuk je themi atë ç'është. Po prit të morem lërë të flasë, po lërë të morem njëri të flasë. Lërë të flasë, po. O, zoti marë. Po në base nga isha aty, brënda për shumë, ke folur ti shumë shpesh në emrin tim. Like, kur kemi pas një debat ose një gjë këndër hyrë ti. Edhe... Po mirë, se kjo gjë është normale, se ti më ke dhënë dhe të drejtat, qëfar ka rrëma? Emrin tim, thuje, sot. E folë emrin tim, e lidi me këndë. Po, e lidi me këndë. Po sepse ti më ke dhënë të drejta që unë të flasë... Okej, okej, po duke qënë se nuk kanë dëgjuar në një debat dhe unë në përgjithësi shmangem debateve. Do me të njërë që ta dini unë kam të drejtë që të veprojnë në logarit bankare të semit. Kam të drejtë firme, po... Po, po, kam të drejtë në firmës, gjitha. Kam të drejtë firme... Gjitha, gjitha. Në përgjithë institucionet... Apo? Apo. Jam përfajsu si ligjori i semit. Në është puna ime dytë, më jep 280.000 lek në muaj. Ka 3 muaj pa mi dhëmë, për shënese, muaj kap muaj. Pa e që është avanë shtetit, pra. Dakor, Sem. Mora vesë nga portale, që farë pash. Që ishe në një event me shoqen në tënde të ngusht. Po, të Valdrini. Ishe në një event të Valdrini, me Borën. Si ka mund si qëtë në një të tavolin? Si qëtë u kapët në një të event atë si ndodhi? Rastisëm, shpirtin. Rastisët? Po, rastisëm. Po, kështë qanë portale, më se kuptoj. Rastisëm. Po, pëse për njërë si ta i shkesh për ju të dyaj, që qëtë u panë bashkë, ndezit cigaren të Borës, pëse u bëkshu? Se më kap ciklete për këtë mua. Oke, mita, alëm, zdo t'japësh më shumë informacion për të. Kur të kap, nga të kap? Në, në, të menë më këshu duart. Nga duart, po. Oke, mirë, dakord. Mirë, rastisët, këshu e lëmë. Oke, thjesht rastisët, se u bë nami me këto për ta. Nese, oke, e lëmë, e lëmë, e lëmë. E lëmë. Kurios, kurios jam të di, Sam. Unë ty, aty brënda në big, nuk të odha se dhe njërë poshtë. Të ime të që është. Ti pëse më odhe poshtë? Haaa! Këtu më ti ma! Këtu më ti! Përde janë të pjëtë e shumë, Dani, se! Dhe t'i gjojë. Mi jemi dhe një gotë verë, të lutëm të atë gjojës histori. Këtu më odhe poshtë, pa të që të bërë atë të më odhe poshtë? A në fakt, po, kjo ka të drejtë. Kjo së se më bëri të drejtë, deri këtu po. Nuk kanë lidhje situatat, nuk janë njëta me njëra tjetër, në përja, po. Jo, ka shumë të disë. Oke, je penduar për nëjë gjithë që ka thënë? Jo. Jo? Jo. Shikojemi shalën, jo? Jo, jo, shumë e sigur t'jam. Oke. Shumë e bukë shalë, po. Jo? Prap jam e sigur, për gjithë e përfundimtarë është jo. Oke, oke, dëmërë. Bravo, të pakëtën. Nesët. Të vetë me një gjithë që kam parun, sëmë kur dola nga shpia, ishte që ti bërë shumë i mika, kur unë aty isha brënda. Sa i shpifur janë unë nga njësit e djeta, ma bëjë i mimik, ta kapi me kamerë, të lutëm. Po, të lutëm. Nuk bëjë do të mimika tani. Sa i shpifur janë nga njësit e djeta? Nuk bëjë do të mimika. Mund të bësh, mund të bësh mimik.
Jo, okay, sapo e kapëm, këtë gjën do ta mbushim nëpër TikTok-e, nëpër Instagram-e, gjithë gocat e stafit tonë do ta shpërndajnë. Po mua dalin natyrshëm, nuk është se unë mendoj. Po sa i shpifur jam në 20-të del ti natyrshëm besoj. Ja, po, ne i doli prap. Okej, Çfarë po bën me jetën tënde një ti mbyllim këto të trazirat jetën time dhe këtë rëmujën përgjithësi time jetën tënde çfarë po bën? Po bëj muzikë. Muzikë, po, dhe çfarë po bën muzikë? Në i bashkëpunim diçka. Në i bashkëpunim diçka. Na trego pak për jetën tënde. Për jetën time. Yes. Po doli kënga ime Ani. Po Ani e dëgjova. Era parë që dëgjova kur doli në fakt me klip shumë e bukur. Shishën që dëgjova kështu live. Faleminderit. Po, ishte shumë e bukur, një duar replikë për këtë. Faleminderit. Era Samit, Ani. Dhe çfarë kemi tani të ra? Çfarë do bësh tani? Ke ndonjë bashkëpunim? Kam një bashkëpunim. Do të thonë ne di po thua publikun. Çfarë është? Ky di, se ky di të gjitha kupton. Jo, mos e di. Po ta di dhe unë, se jam dhe unë këtu. Dakor. Kam një bashkëpunim në Shëdel, diku nga Qeshori, besoj, me një djalë super talentuar që quhet Ron Zaiti. Ah, okay, me Ronin. Ronin, po. Okay, nice. Love you, Ronin. Edhe, është super i talentuar dhe me zi po presë, jam shumë entuziaste për këtë këngën. Më duket mua, po ti e ketë qik me qef të Ronin, apo? Këngën? Këngën me Ronin. Po Ronin si djallë, që që është? Shumë mirë. Nuk s'ka lidhje. Të gjithë sa ta meshku që ju fillon emri me R, janë... Shumë mirë janë, po. E vërtet. Prisja ta thoje ti, por ti sigurisht që nuk thua një fjalë të mirë nuk zgjen nga goja. E vërtet, po. Sem, më shiko mirë. Një sem, hej o sem. Hej o sem. Hej! Chill! Hej! Hej! Ho! A! Sem, më të kështë. Mërë shkoj mërë, nisë, më s'ka qëlluar që me kushëllë. Me amonjak. Po. Sem, se mendoj që ti ke qënë si një hije nga to hijet e zezda? Që ndjekin Donaldin. Nga to... A, okej. A, ke qënë apo jo, Edga? Po ku di, unë kam qënë, se ke thënë edhe që ti s'ke qënë një lirë shumë aty brënda me mua. Unë mendoj se të ke qënë një dhe do të mbetesh. Da. Jas. Qa deklarate, more, qa deklarate. Unë mendoj se duhet kalujnë të Gujda Galaktike për të me folë. Rom, të othem diska, po nuk të ashtë në para gjikos. Në djeqe gjikos, si ku kam një prezencë që më rethonë, diska të mbi natyrshme, diska që më persekuton që gjikos. Këtë gjë kam që kur tolla nga biguës, që gjikos rrethë rrotu me e, si kur ushtron dhunë da i me e. Diska torturuse, është diska që t'jen djenë prezencën, por nuk e shikonë. E dhe në bikë brënda e kisha. Ishte si një loj prezence që ty të gjukon të përgjithë qka. Ishte një prezence që duke si ku të kontrolon të gjithë kohës. Duke si ty sy që gjithë kohës të ndishtni dhe të gjukonin. Për shumë, më brëmë shfarë më ndodhe. Isha tuk e fjetë që unë, të këllë tuk. Kisha e laptopin dhe në kishtë të zëngjumi, nuk e di ishte ëndër apo realitet. Vetëm kur e ndjej këtë prezencë nga mbrapa. Një moment më duk si ku më kapi telefonin. Zgjohem, shikoj rreth rrotull, nuk kishte njeri. Ishte vetëm dera që më mbyll. Fillova të lëviz nëpër shtëpi. Kontrolloja ku do me së, se ndia atë prezenci po të thaj. E ndia ku do. Ndia zhuma, hapash. Në duke si kur e kisha që gjithë kohës nga mrapa. Të nesën në gjas, shkoj të këbrunën se kishte ullje për plejtë të shakë. Provoja të dyqakët, ulla, shtrihe, duke si ku në zorë gjupi. Prapë nuk e kuptova isha në ndra, por në realitet, vetë ku ndjej i prekje, tek dora i me tjast. Zgjohem,
Nuk kishte asgjë. Shpëton, nuk pash asgjë. Pas dite, dola pi kafe me jonë dhe Elsën. Ma ato ty shoqet e mija, që kam pas në fakultet. E ndija për sëri këtët prezenze që e kisha në mbrapa. Duke që kërë më shikon dhe mua dhe shoqet e mija. Sikur i kontrolon dhe sikur tonë dhe të më thosht e diska, sikur po më kërcënon dhe. Një fa mënyrën duke sikur tonë dhe ti mbyste ato. Tonë dhe ti bëdhe diska atyre. Ti e di që unë ato i kam shumë shoqe, janë thjesht shoqe. Ama kjo prezenca që kam unë që gjithë kohës me vete, nuk i ka qërë. E se kuptoj pse? Dola me qërë antarë. Pullon e bilartë. Ishte 500 grot. Ti e di që 500 grot s'ka shanë që ta unë basë. Vetëm kur... Ti e për sëri këtë prezencë. Dora filloj të më dridhej. E humba. Unë pesin se humba së njerë, godaz dhe dalë plof. Këthej kokën brapa, sepse ndjerë që ajo aty ishte. Unë pasha si. Dhe kështu për. Lona, kush është Lona më? Kush është Lona më që dërgon zemrat kuqe? Kush është më full? Kush është Lona? U bë kë më dërgu zemrat ty, kush është Lona? Fol mua, kush është? Presenca. Milorti Flash. Milorti Flash. Tu luta ti mos bëj gabime. Tu luta, tu luta, tu luta ti mos të premtime. Djalo ti nuk je normal. Djalo ti nuk je normal. Prej vetes ke ikti, prej vetes ke dal. Nuk e di a muj, ne her me ta fal. E ani, ani, hajt se kime arti. Te dera i banje se stem, kime u luti. Un gute e shesi më humbe. Më humbe, më humbe. Kur buzët e tjera i puthe. Djallo ti nuk je normal. Djallo ti nuk je normal. Prej vetes ke ikti, prej vetes ke dal. Nuk e di a muj, në her me ta fal. E ani, ani, hajt se kime arti. Te dera e bani se stem, kime u luti. Dhe kjo kënga shumë. Pëlqen shumë? Se ti pse, nuk e di pse më gjisin do këngë shumë. Është fantastike. Po nga shumë do mua shumë së këngëtare. Ke thënë ti që ti ke zërin më të mirë në Shqipëri. Edhe është e vërtet që ka zërin më të mirë në Shqipëri. Dhe kjo... Dhe kjo këngë është për kë?
Jo, jo, po kjo këngë është për veten tënde. Për ti, për të gjithë ata që më duan, jo, nuk është kjo. S'është dedikim, s'ka lidhje me historinë time kjo këngë, jo. O zemra, kam dhe unë një jetim. Po, bravo, dhe kjo e ka një jetën e vet njerëz. Kam dhe unë një jetimën. Po, normal. Po, shfrytëzoje, moj, merja spirti, shfrytëzoje. Shtrydhe. Ka nevojë? Ka nevojë? Jo, jo, besoj se jo. Frik dhe Delin në paskajora. Telesikus të dashur me moderatorin më seksi. Jo, e lëm fare, e lëm fare. Semi, ma e dorën. Nuk i pëlqen, nuk i pëlqen vetja fare. Ka biçik të këtu. Okej, yes, falenderoj shumë. Ka probleme me besimin. Kjo, ça do? Përpara me besimin, nuk pëlqen vetja fare. Çfarë di ti për bukurinë shqiptare? Asgjë. Bra, e lëm bra. Përpara se të nisim lojën, unë do kisha qef të të bëja disa pyetje shumë shpejta. Okej. Okej. Çfarë nuk fal Semi kur? Okej. Dikë që përshty në rrugë, e falë? Po mërë e falë. E falë vëtë? Nuk përqen të shofë, po. Oke. Dikë që fut gishti në unë? Dikë që fut gishti në unë? Po, zemra, nuk i mbaja afër vetës, po i falë. Po të përshumë që fut gishti në gjë e thotë, Semi, që bënë sija? Nuk e falë, jo, nuk e bërë. E falë? E falë, oke. Dikë që krua në shua në rrugë, apë jo? E falë? E falë, apë jo? Nuk e falë. Nuk e falë atë tjenë, e? Dikë që dashuron verbërisht? A e falë? Po. Se të duash është gabim sot, që ta kutosh në ditë e sot me. Mos dua njeri. Nëse po më moralë, Romeo. E falë apo jo? Dikë që... Po më bukur se duash, mërë, Donarë. Që është kjo kytje e falë apo jo? Nuk duhet të duash njëri, mërë. Se do vuar si kjoj kafsa pas. Oke, e falë. U prit se duhet mund të sem dhe jo këtu. Jo, jo, nuk e falë. Jo, jo, nuk e falë. Të rëma mëndje, nuk e falë. Nuk e falë. Nuk e falë, bra. Dikë që zdashuron e falë? Jo. Oke. A ishë më plera pasme, këtë drejtë. Dikë që vjetë muzikë? A e falë, jo. Oke. Dikë që tjetë diçka dhe ta kërkom braps kur ingel qefi? Pa, besaj pa. Si shë më more ti gjinin për shumë se ngelli qefi me mua ma kërkova. O sa ka tile, jam. Okej, kjo është qështje tjetër komplet. A? Kujdes. Kujdes? Kujdes. Si ma mora atës të vjenë zorë. Dikë që kërkom falje, falë? Nuk e di. Vara që ka bërë. Oke. Që ka bërë, moj? Oke, po dikë... Dakor. Dikë... Se si dukë të kujdes. A falë dikë që... Dikë që nuk dërgonë shenja për shumë? A fa... Le qeshim gjithë së bashku. Të spjegojmë lojën. Kjo lojë është shumë e thjesht. Është lojë me mëndjes. Do shumë inteligencë si ta kuptosh të lojë. Kjo është. Ne do lojmë ping-pong bashkë. Kjo është një lojë që bësh beer pong. Nëse Donaldi e gjuan topin dhe e thek bira jote, ti zgjedh që të pish birën ose ti përgjigjesh pyetjes që është tu. Okej, nëse nuk i përgjigjesh pyetjes, atëherë ti pi birën si? Me eks. Me bukra. Okej. Vazhdojmë. Vazhdojmë. Fillojmë. Radha e kujt është tu? Nisë ti, pari. Nisë ti e para, jo i pari. E kuptoj që e ke si vlla, po është e para, jo i pari. Që të bia të? Hajde. Super. Jevim. Se kjo është dhe mirë me sinjestrën. Fares jam. Du të jeftu apo atë? Shukë edhe i dhe diku. Wow! Donald Radajote, bravo, sem Radajote. Okej. Okej. Hajde, hajde, përgjitë, përgjitë. Zjeni pyetjen. Ke bërë në njerë qiqin të këpishina Big Brotherin. E kam bërë, po. Edhe unë jam larë aty. Vërtet, edhe ti e larë, po pra nda e bërë unë, pra. Po nuk e kupton nga i kje këto efektet e sjeljes. Nga që të jetë. Po, vazhdojmë, vazhdojmë. Po gjithë mund tani? Po që po gjithë rada jote. Semi, posto në Instagram foton e Donaldi dhe thuaj unik. Ose do t'a pisht të gjithën, ose do t'a pisht. Ose duhet postosh të Instagram foton time. Ik mëre. Da pisht të gjithën. Sa keqën. Do t'a pisht gjithën. Do t'a pisht të gjithën. Se mos e nëzjerë. Ej, me eks. Me eks duhet e? Me eks, po. Me eks duhet e? Po, me.
Jepi! Paroj? Vill tu, vill, vill, zire, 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 okej. Hajde, rada ime. Dali ta ajqim të që... Jo, jo, e ka rada në semi, jo, mos, mos, ostaj shpifurje. Jepi sa, jepi sa. Afroja të bashkë. Nikoti, zmon ke loja. Kjo është super loj, po ti se di. Kjo është vetëm në Australi, bre. Po një fit vëndin tim. Të lutem ose... Ose shpërshëndro djallin. Okej, jepi. Të lutem. Qfarës? Semi. A jene një lidhje? Po. A jene lidhje, papo jo? Si o zysht? Po thua e po diska! Thua e! Du të atëhem unë për të. Ose sigur që ose do dali krau kofsha nga këtej, do e treqim zvarë, ose do të athot. Jepi. Ka dhe shume? Po, ka, ka. Hajde. Një sekundë të pastrojmë topin. Jepi. Rada e ote, sepi. Jepi, jepi. Ma gjithë. Ose se tu... Hajt. Nuk kam fat. Donald. Nuk është është e fati, është është e syri. Oska... Shpet. Tregojme në një personi që së dorëja do të në Big Brother. Por jo Donaldi në këtë shkojt në klapa. Okej, do të... Jebë, ose do të apirës. Sa do e dhe... Për nëmë shumë njëri i mirë, më nuk... Ajë, më ho, të lukë të për të s'ka. E njëri ka. A, jebë. Që nuk është e kishe më shumë qefë se sa tjerët, se fjalla i natë... Ohu, dhe pëm dhapë! Jo, për thua je! Thua je, që nuk... Thua je. Okej. Okej, imagino, unë u bëra ta vete me topin e semit. Që për dali që është? Hajde se më godit, rada jote. Më ndryshme dhe e qeshur, e për? Po, po, do dalësh krau kofsha që këtëti, hajde se, jo, jo, rria koma. Rria koma këtu, hajde. Ama, maj ti, maj e futa, ja, e për. Oke, jebi. Sem, hajde, hajde. Cila është gjia që bësh do më njës, por nuk do që ta di njeri. A, u pyte kote. Jo, më sështë pyte kote. Pyte kote është, unë i kisha më të të mërshme. Êshtë i sekreti imi, është e vetëmja që që kurios jam në skujtë. Kurios jam, do. Êshtë e vetëmja që që mund se kam të në skujtë. Qështë e kërgjë se këtë të në skujtë? Ua, sa kurios në bërë. Sa përse, e di shumë pak veta dhe më kritikojmë, pëse në më njëse, kupton? Po, përstoj. Kushtë të kritikon është idiot, përmendimi të përstoj. Po, përstoj, e di kjo. Sa prishko me? Sam. E imi, a? Oke. Hajde njërë. Sa erke... Sa erke rëndë dashurirë. Sa erke rëndë njërë, vetëm kam rëndë dashurirë. Hajde, përstoj. U shkrit ju, avas! Maruat ju, u shkrit! Bravo, Donald! Do të keqë... Hama! E mëritme! Qaj qenë ka kja... Dhe përnë e futi për Donaldim! Okej, telefono kontaktin e shtatë që kene telefon dhe këndoj një këng 30 sekonda pa i thëna zi tjetër. Okej, qa këng e ti këndoj? Kontakti shtatë. Okej, banda ju lutem qëtësi, falenderit. 2, 3, 4, 5, 6, 7, ishe Elgiti, da të më një Elgiti. Këndoj këndën ti, më të rrenë. Okej, qa? Okej, për. Jepi, shpesh. Viva voce, këthe nga publiku? Këthe nga kamera, do me. Po, Elgiti. Shhh, të mikrofon. Të mikrofoni. Alo? Si ja? Një që vëlla, ja o vëlla, ja, rrugve. Rrugve? Qa bëndë një gjithë? Mi. Si... A e din ti, a e din ti, sa dashni kam pasun për ty. A e din ti, a e din ti, se dhe zemra për ty mu ka thë. A e din ti, a e din ti, sa dashni kam pasun për ty. A e din ti, a e din ti, se dhe zemra për ty mu ka thë. Oke. Se jam në emision zërmat mora live. Mirë, të marrë për pak, oke? Jo, jo, i
idiot. Ajë që të mora në emision. Okej? Ti mora emision, më se të fëmë marrë veshë. Janë duke luaj në emision dhe më rajin dënim, duhet të marrë kontaktin e 7 në telefonë dhe këndoj një këngë dhe unë të mora ty dhe a e dinti, a kuptonë, e dinti? Unë të janë po, komplet idiot. Hajde, mirë pasë, qarë, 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 qarë. Bëjmë provën e fundit, të Donaldit, provën e fundit, që se nuk do atë kemë bëllin vlasë, Sam, e fundit, Era, ua, ua. Era, ua. Era, ua. Era, ua. Era, ua. Era, ua. Era, Era, e fundi që ka për seks. A, pa po tu e se njëri e. Jo, nuk jam njëri. Jam princeshën, jam një zanë. Një një zanë, dhe? Nuk e thokë. Po njërës normal, edhe bëjmë. Oke, mirë. Zemi do pi për seksin që nuk e ka për kur, ose nuk e di se qëfar me ndonë anë në kokre vetë. Kurse ne, duhet të mbyllim emisionin. Dhe kjo ishte puntata e kadrën e më lërë të flasë. Fajnë në shumë që në ndoqër. Ishtë me Agro Lakaj dhe me Zemi Aupaj. Ju falenderoj shumë që në ndoqër të bardë të qemi të premte në arsme. Ora 21.00 vetëm në Top Channel. Ju duham shumë dhe... Dhe mos haroni. Dashuri. Ja më i miri, okej? Ajës më i miri dhe falin sa më shumë dashuri njërës. Love you. Ciao, nato. Everybody knows my name. There's something about it still feels strange. Like looking in a mirror trying to stare at yourself and see somebody else. And everything is not the same. It feels like all the life I've changed. Maybe when I'm older it don't come down, but it's killing me now. What if you had it all, but nobody to call? Maybe then you know me. Cause I've got everything, but no one's listening. That's just fucking lonely. Amin, brama dhe mi se keni ardhur në episodin e 4! Êshtë realisht emocion i masë. Për nesë një emocion shumë i veçanë që ne kemi konin tëftuar këtu në Më Lë Të Flasë. Êshtë një moment shumë emocionue si për mua, si për Romeo. Më përqende të gjëja historinë tënde dhe doja të dija gjithmonë mendimin tënd për gjërat e mia. Gon, me rikthimin tënd në portokalli tani në tetor, si do jetë përgjithësia? Si do jetë përgjithësia e stafit? Ke menduar për aktorët? Do t'i mbash të gjithë këto këto heqës? Nga muri do të Jo po, shiko. Jo po, shiko tani. Jo po, shiko tani. Shiko se, shiko. Jam se... E kam gjanë këtë njëri unë edhe nuk duha ta shokesh. Kështu që e pyet asije. Po pastaj pushoj mu telefoni se vetëm shkruan të. Vilar T-Flash.